Zotë, ndonë që ta duam përëndin me gjithë mendjen tonë, me gjithë zemrën tonë, me gjithë shpirtin tonë dhe me gjithë frymën tonë. Amin. Për këtë arsye thotë të mos lakmojmë gjërat e tjera. Do më thënë, rëndësi ka ku është zemrë njëriut. Të bëjmë pasori dhe tjetë aty zemrë ajo në pak fjallë, aty jemi në rëzik. Sepse thotë fjalla përëndis, aty ku është zemrë ajo, aty është edhe thesari ajo. Thesari për ne dhe tjetë mbretëria e përëndis për fundimisht. Sepse sa do që të bëjmë, dit do t'i lemë, si thënë asaj. Po në përjetësi ku do shkojmë. Tani, nëse punojmë dhe në jepet mundësia dhe bëjmë shpi për vete, bëjmë shpi dhe për fëmijët, lavdi përëndi Zotin na jep, edhe shumë mirë bëjmë që i bëjmë. Për puna është që zemra ju Zotin donë që ta kemi zemrën tek përëndia në pak fjallë. Amin, amin. Jo, për vje koha e, nga puna e madhe që bëjmë për shembol, i kemi thënë dhe disa herë tjera, nga puna e madhe që bëjmë, s'kemi forcë pastaj, kur të këthejmë një shpi, as të lexojmë, as të studiojmë fjallën e përëndis, as të shkojmë në kishë, kur janë kishat, as të lutemi, nesme në hadem piksa bëhet prapë në punë, deri në darkë për sëri, atëherë je i përkushtuar të punë, nuk je i përkushtuar të këzotit. Me pak fjallë, të japim përëndis atë që i kanë takojnë përëndis, dhe zemra jënë tjetë në gjitur tek përëndia. Shona nga mundësia, bëjmë diqka, shumë një t'i bëjmë dhe t'i gëzojmë, Zotin nga ka vunë këtë jetë edhe të gëzojemi. Jo vetëm të mos gëzojmë asë gjendë, më thënë. Edhe të gëzojmë jetën tonë, ta gëzojmë jetën tonë. Bile të këpsa, të kë fjalet e urë ta, thot edhe ai që e gëzon mundin e ti, kjo vjen nga përëndia. Ja, të këpërdikuesi, ka në kapitullin e 3. Kuptova që nuk ka gjë më të mirë sa të gëzohesh dhe të bësh të mirën sa e gjallë, dhe që çdo njeri që ha, pi dhe gëzon mirëqenje në gjithë mundin e tij, kjo është një dhuratë e Perëndisë. E ke tek predikuesi kapitulli 3, paragrafi 13. Do t'i bëjmë këto, por zemra jonë tjetë tek Perëndia me pak fjalë. Lotit, do të shkoj dhe ta lexoj pak edhe historinë e Lotit. E që një vlajë dikuar së dhe tjene Viber edhe më kujtua tani, a përpara, shi qëfar bërë Loti. I thot Zoti të kapitulli 13, i thot Abrahami, paragrafi 9, nuk është valë tërë vendi para tejet, ndahun nga unë, në rrasë se ti shkon majtas, i thot Abrahami, në rrasë se ti shkon majtas, unë dhe të shkë djathas, në që ose ti shkon djathas, unë kam për të vajtër majtas. Dhe i ngriti sytë, e thot Loti, ngriti sytë, sytë e njeriu t'i ngriti sytë, lakmia syvete, dhe pa, thot, ja si thot tek dhjeta. Ngriti sytë dhe pa tërë fushën e Jordanit, para se Zotit të kishte shkatruar së do më dhe gëmurët, ishte e tera e uitur deri në coarë, si kopshti Zotit si vendi Egjiptit. Beri zgjedhin me sytë e ti, dhe Abrahami mbeti në liset e mamres, atje në shkëmbin mbeti Abrahami. Dhe qëfar u bëmë me Abrahami dhe qëfar u bëmë me Lotin? Shkojmë pak më poshtë dhe të shkojmë qëfar u bëmë me Abrahamin. I thotë Zotit tek paragrafi 14 më poshtë, atë ku lexuam. Qo sytë e tu dhe shikon nga vendi ku je drejt veriut e drejt jugut, drejt lindjes dhe drejt përëndimit. Tër vendin që she, unë do të ta jap ty dhe pasardhësve të tu për gjithnjë, i tha përëndia Abrahamit. Përse? Sepse nuk zgjodhi Abrahami për vete. Përse Lotit nuk mendoj as pak për Abrahamin. Zgjodhi pjesën më të mirë dhe zdonte t'ja dinte se ku do t'i kullos të baktit Abrahami. Dhe qëfar mbeti pastaj për Lotin, mos them se si u ka të ndis Loti pastaj, që vajti dhe me vajzat e tia në një shpel që humbi dhe gruan, dhe u bërë si kur u bërë Lotin, dhe me thëmë. Dhe përëndia e shpetoj Lotin për hirë të Abrahamit, si përse ne përëndia në shpetoj për hirë të Jezu Krishtit. Lavdi e mërë të Zotit. Për lakmin që ka njeriu, jo thjesht në atë që do punoj me duart e tij dhe do bëj diçka, do shqet dhe do bëj diçka. Siç është rasti i të riu të pasanik të Mateu, kapitulli 19. Ishte shumë i pasur i riu pasanik. Por Zoti i thot, i këshit gjithçka që ke dhe më ndiq. Zoti nuk i thot gjera, do më dhëmë, për qëllim të keq, do më i këshit gjithçka ti, të ngelesh, do më thënë, pa para ti, mos kesh të hash, mos kesh të... Kishte një diçka të keqen në zemrën e ti, që ajo nuk e linte të shkonte të Zoti. Dhe cila ishte? Kishte një lakmi të madhe.
pavarësisht se në këtë moment Zoti i dha mundësi që tani t'i hapte zemrën dhe ta ndiqte, nuk e bëri atë gjë. E dini se si e përshkruan fjalë Perëndis, i ktheu kurrizin, i ktheu kurrizin Zoti edhe iku, edhe Zoti e përshkruan më poshtë. Sa e vështirë është për ata për të pasur, domethënë që të futen në mbretërinë e qiellit. Dhe njëri nga dishepujt e pyeti, atëre çfarë do bëhet domethënë në çështje të tilla? Domethënë me ne. Edhe Zoti e shpjegoi, nuk është puna thjesht tek ata që punojnë dhe marrin para. Po sa e vështirë për ata që kanë lakmin në zemrën e tyre, paran. Jam i pasur u pasurova. Ti Loti, ati që tha vllai, na ka ngulur fryma e shenjtë kaq shumë në mendje në zemrë këto kohrat e fundit të historinë e Lotit, se ça të themi. E di në pamje të parë zgjidhja që bëri Loti, Loti ati te Sodoma dhe Gomora, pasuri e madhe. Mua më bën kaq shumë përshtypje tek ajo që lexoi edhe vlla Paskali, kaq shumë ungul sa që fjalë e Perëndis e përshkruan atij ishte si kopshi i Edenit, ëh? Aq i mirë, aq lakmi e madhe. Kishte kaq shumë pasuri. Tërë jeta e tij ishte pasuri. U jam i pasur u pasurova. Po nuk është kjo jeta. Fundi e tregon se ku do vesh. Zoti na pyet ku do ta kalosh përjetësinë o njeri. Kjo është pyetja që na bën Zoti. Zgjedhja është e jotja. Lavdi Zotit. Edhe fundi i Lotit ishte i tmerrshëm. Nga zgjedhja e ëmbël, të themi në thonjza, e mëkatit të tij. Lavdi Zotit. Prandaj dhe Zoti e përshkruan atij, është më lehtë të futet deveja në vrimin e gjilperës sesa i pasuri që ka lakmi të shkojnë në mbretërinë e qiellit. Ai pasuri tjetër tha, të korët e mija edhe si vjetë dhanë prodhime të mëdhaja. Edhe njeriu mishor, ai i tha njeriut frymor, o shpirt, ha, pi dhe gëzo, sepse gjithçka është e jotja. Nërsa Zoti i tha o njeri, po këtë natë do ta kërkojnë shpirtin tënd. Ike mbarove. Ike mbarove nga vetë zgjedhja jote. E kuptoni se sa e ngurtë bëhet zemra njeriut nga vetë zgjedhja e tij që bën. Gjithse cili njeri është i lirë, varet nga ajo që zgjedh. Zoti e zgjidhi edhe këtë çështje për njeriun. E kishte paraprirë, e kishte parapërgatitur që unë do ta shpëtoj njeriun mëkatar nëpërmjet birit tim të vetëm lindur. Që kushdo që do besoj tek ai, do shpëtohet. E vërteta do ta çliroj njeriu. Siç dëgjuam edhe vëllezërit përpara, pinim cigare, deshim, kurvëronim, mashtronim etj. E vërteta na çliroj. E vërteta na çliroj, lavdi Zotit dhe ta falenderojmë Zotin me gjithë shpirt për këtë gjë, motra vëllezër. Amin. Falenderojmë Zotin për fjalën e tij. Për mbledhjen që bëjmë këtu në Zoom, base disa nga vëllezërit që jemi këtu lënë pushimin e tyre, orën e lirë, base dhe punët e tyre, fitimin e tyre, dhe ne kemi zgjidhur sonde të gjithë ne pjesën e mirë që dëgjojmë fjalën e Zotit, lavdi Krishtit. Sa e mirë dhe sa e dëshirueshme është që vëllezërit të jenë në unitete, të jenë bashkë. Dhe ky është vullneti i Zotit, që të jemi gjithë bashkë, të bashkuar poshtë ombrellës së Krishtit. Është një siguri për ne, për familjet tona, si kishë që jemi dhe si shpirtra të veçantë, të ndarë, të thirrur në një shpresë të gjallë nga vetë Krishti, të cilin na dha një ftesë, nuk ta ka dhënë një njeri, por ta ka dhënë vetë Krishti, këtë ftesë dhe të fton në përjetësi. Të fton që ti dhe unë të jetojmë në përjetësi, lavdi Zotit. Dhe kur ka vlerë kjo ftesë, ky testament, ka vlerë pasi
vdese ai që i len trashëgiminë. Dhe në këtë rast, kush ka vdekur? Ka vdekur biri për një zgjallë, lavdi Zotit. Dhe e kuptojmë vëllezër se sa serioze tani është në jetën tonë kjo ngjarje që ndodhe. Se sa serioze është fjala Perëndisë në jetën tonë. Nuk bëhet fjalë vëllezër për një flijim të një baktie. Nuk është derdhur një gjak që ishte i fajshëm, i cili ishte mëkatar, por ishte biri Perëndisë. Thot fjala Perëndisë që kaq shumë e deshti Perëndia botën sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo thot që të besojë tek ai, të mos vdesen për jetësi, por të ketë jetën e përjetshme lavdi Zotit. Dhe është vetë Perëndia që fton çdo njeri sonde. Unë nuk e di në çfarë gjendje mund të jetë dikush, gjithë ne që jemi këtu. Atë që din dhe kontrollon zemrat tona, shpirtrat tanë, është fryma shenjë vëllezër që na ka vullosur Perëndia për ditën e shpëtimit, lavdi Zotit. E falenderojmë Zotin për hirin e madh që ka bërë sot vëllezër dhe motrat dashtun. Dhe falenderoj Zotin për gjithë ju, një nga një, për dashurinë që keni, për bashkimin, për vëllazërinë, për mbledhjen. Dhe siç thashë më përpara, vëni interesin e shpirtit që ajo ka rëndësi vëllezër, dhe atë që dëgjuam sonë edhe nga fjala Perëndisë, është çdo bithot do ketë shpirti njeriu, nëse fiton gjithë botën, është e tija dhe humbet shpirtin e tij, lavdi Zotit. Nuk flasim vëllezër për një jetë e cila do jetë 100 vite, 200 vite, por do jetë një përjetësi, lavdi Zotit. Dhe ata që lexuam tek Gjoni, çfarë ishte që mos e duam botën, mos e duam botën, mos jemi lakmues të pasurisë, të paras, mos jemi ndjekës, që ne vëllezër dashur ato që kishte thënë edhe një vëlla më përpara, ne, që i pasuri sundon mbi të varfërin, lavdi Zotit. Të bëhemi të mëdhenj të kësaj bote për çfarë arsye? Që të jemi sundues, sepse njeriu që ka pushtet vëllezër harron. Dhe këto ditë me hirin e Perëndisë në kish, këtu në Zoom, jo tek kjo, po tek Zoom i Brukselit, këtë studiojmë, se si na vëhullonosur ai njeriu i pushtetshëm, i dha pushtet Perëndia, i dha pushtet. Dhe një ditë, masi kishte parë dhe ëndrën atje që ja zbuloi fryma e Perëndisë, Danielit, ja shpjegoi, dhe një ditë më me fjalë, duke parë gjithë mbretërinë e tij, çfarë tha në zemër, unë thot nuk e bëra gjithë këto, lavdi Zotit. Çfarë kemi bërë, vëllezër? Këtu Krishti na fton që ne të shkojmë të jetojmë në përjetësi, dhe çfarë thot që të bëjmë shok, thot, nga mamonaja. Mamonaja është ajo paraja, vëllezër, këtë që na jep Zoti, sepse Perëndia nuk ka nevojë, vëllezër, as për parat tona, as për vajin, as për grurin, as për misrin, as për makinën ton, as për shtëpinë ton, lavdi Zotit. Por ka nevojë që ne t'i hapim zemrën dhe t'ja japim, t'ja dorëzojmë atij, sepse ai është ndreqi i kësaj zemre, vëllezër. Ai është si ai njeriu që e merr argjilen dhe i jep atë formë që don ai, lavdi Zotit. Dhe kjo është, vëllezër, i gjithë ajo sekreti, kur njeriu i dorëzon zemrën Krishtit dhe nisën Perëndia dhe i punon zemrën. Nga një zemër të ngurtë nisën dhe bën një zemër nga mishi, i cili është i butë, është i gatshëm të dëgjojë fjalën e Perëndisë. Dhe ne këtu vëllezër që flasim, ata vëllezër që flasin, flas për veten time dhe jam i sigurt edhe për ju të gjithë, që kur flasim diçka nga fjala e Perëndisë, i pari që kontrollohet është ai që flet, lavdi Zotit. Sepse fryma Perëndisë, vëllezër, jeton dhe banon brenda nesh. Banon. Gjithë kemi atë zilin e frymës shenjtë, ajo ku e zilja që na troket dhe thot që këtu je gabim, aleluja. Perëndia kohën e paditurisë, e panjohjes, çfarë bën? E fal, thot. E fal, lavdi Zotit.
këtë kohë nuk ta llogarit, nuk ma llogarit. Dhe çfarë bën gjithë këtë kohë? I merr këto mëkate dhe thotë dhe i hedh në thellësinë e detit dhe i qon kaq larg sa është lindja me perëndimin lavdi Zotit. Kaq larg i qon mëkatet tona dhe i ka quar. Tani çfarë kemi nevojë në vëllezër? Ne jemi të pastër sonde tani për çfarë arsye? Për arsye sepse ne dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Dhe fjala e Perëndisë çfarë bën? Na pastron. Sonde, lavdi Zotit, dëgjojmë fjalën e Perëndisë dhe fjala e Perëndisë na pastron. Ma pastron mua, na pastron, më pastron dhe ty, sepse ne qëndrojmë në dritë vëllezër. Dhe kushdo thotë që ka këtë shpresë, çfarë bën? E pastron veten e tij. Nuk qëndron vëllezër, nuk besoj një njerëz që bëhet pjesë atje tek rruga që ecën, është me balë dhe e lën veten e tij ashtu, të papastër. Nuk hyn dikush me këpucë të bëra pis brenda në tapet në tek pllakat lavdi Zotit. Nuk shtrihet besoj dikush me rrobat e punës mbi divan te krevati të fleje. Po çfarë bën? I heqën dhe pastrohet. Kjo është vëllezër. Ne mblidhemi këtu që të lëm peshën kujt ja lëm të fuqishmit, të plot fuqishmit. Ne nuk mund ngrejmë asgjë vëllezër. Pa mua thot Krishti asgjë nuk mund bëni. Lavdi Zotit, dhe falenderojmë Perëndin, sepse na ka shfaqur, çfarë, që ne pa Krishtin nuk mund bëjmë asgjë, lavdi Zotit. Dhe çfarë vjen tani Krishti? Vjen dhe na mirëbeson fjalin e ti, dhe thot më një fjalë, a i që dëgjon fjalin time, dhe e zbaton, çfarë është? Do të bëjtë të ngjashëm, thot, me një burë që ndërtoi shtëpinë e tij mbi gur, lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Thjesht gjërat. Na thjerri Krishti, e çfarë tha? Që pesha ime thot, nuk është e rëndë. Nuk është e rëndë, vëllezër. Të bëjmë fjalën e Perëndis. Ne ngathrohemi. Ne nuk mundemi. Ne nuk kemi të fuqishëm. Ne mendojmë ashtu. Por Perëndia qëndron i patundur. Nuk skandalizohet Perëndia, nuk mërzitet Perëndia, lavdi Zotit. Ai është mësuesi jonë, vëllezër. Nëse unë tani nuk e kaloj këtë provim, do me jap edhe një mundësi mbase që ta kaloj herën tjetër. Nuk do të mërzitemi, nuk i arrita sot. Do të ndihmoje Krishti. Ti jesh i gatshëm që të zbatosh fjalën e Zotit. Mos ti jesh i ngjashëm si ai njeriu që ndërtoi mbirër, lavdi Zotit. Dhe çfarë bëri? Bëri një ndërtesë shpejt atje, pap, edhe jashtë shtëpia ime, lavdi Zotit. Dhe tema vëllezër që u hap sonde është një temë e përgjithmonshme, nuk është për një kohë, për një qas, për një muaj, gjithmonë. Sa vite kam në Krisht e dëgjoj këtë temë. Temën e veshjes. Si do të qëndrojë gruaja, si do të qëndrojë burri? Unë do kthehem nga ana tjetër, vëllezër, dëgjuam se si do të qëndrojë gruaja në shtëpi, në kishë, në shoqëri, lavdi Zotit. Unë them që burri do ta duaj gruan e tij si vetveten e tij, do ta duaje. Kështu do ta duaje. Kështu do ta doje. Kur kush thot nuk e urrejti veten e tij, po çfarë bën trupi i tij? E lan e pastron, nëse smuret e mjekon. Lavdi Zotit. Këtë du të bëjmë vëllezër. Dhe atë që Perëndia i bashkoj njëri mos t'i ndaje. Lavdi Zotit. Pse sepse do bashkojnë do jenë trup. Do jenë dy trup një. Lavdi Zotit. Dhe dua dhe që burat të ngrenë duar të pastra në qiell. Lavdi Zotit. Mbaj mend një herë vëllezër. Te ja u them nga përvoja. Me foli fryma Perëndis dhe me tha. Që dua ti biri im të ngresh duar të pastra. Lavdi Zotit. Pa, unë nuk me katoj, ti e thua, vëllezër, qëfar me nduam sot, qëfar pam sot, qëfar folëm sot, si u shprehem, si qëndrova, sepse kisha vëllezër Perëndia i shenjë, nuk jam vetëm këtu tani dy orë, por jeta vazhdon dhe tek familja ime, tek fëmija im, tek gruaja, tek burri, tek komshiu, tek vllaj, tek motra frymërore, lavdi Zotit.
Nuk është vetëm jeta kjo, më qëndroni, më shikoni mua dhe a sa i mirë është. Jo, vëllezër, nuk ka rëndësi çfarë mendimi thua ti, çfarë mendimi ke ti për mua. Rëndësi ka çfarë thot Krishti për mua. Çfarë mendimi ka për mua Krishti, lavdi Zotin. E falenderojmë Zotin. Dhe atë që dua të them, vëllezër, është një fjalë që njeriu që ka kontakt me Krishtin nuk i duket e vështirë. Vjen aty i jep hir Perëndia, prandaj thotë u shfaq thot hiri Perëndis, ai që na mëson thot që të kundërshtojmë mëkatin dhe dëshirat e kësaj bote, lavdi Zotit. Sa e mirë është fjala Perëndis, vëllezër. Të marrim kurajo nga fjala Perëndis. Ditë janë të vështira, kohë shumë të vështira. Jo në të vështira, vëllezër, por shikojmë që doktrina të rrena, të rreme, doktrina të rreme, nuk humbitet shpëtimi. Bëj çfarë të duash, tani ti ke shpëtuar, është hiri Perëndis, bëj çfarë të duash, ke pranuar Krishtin, Krishti i ka falur, lavdi Zotit. Kemi kujdes, vëllezër, çfarë dëgjojmë dhe si dëgjojmë, çfarë na thot tjetri, sepse vëllezër të dashtur, nëse nuk bie dakord me fjalën e Perëndis, nuk mund ta pranoj. Ma është vllai mirë, ma shikoje si predikon, shi sa mira njerëz ka, vëllezër, kemi shumë kujdes. Kemi shumë të kujdesshëm, vëllezër. Na jepin një mundësi që të shpëtojmë në përjetësi. Na jepet një mundësi, mos ta humbasim, vëllezër. Ora po afrohet, momenti, sekondi, nuk e dim kur mund të vijë Krishti. Disim duket shpeshherë, vëllezër. Sikur po bie tani, lavdi Zotit, aleluja, e falenderojmë Zotin, vëllezër, sepse është hiri Perëndis atë që jemi tani. Nëse jemi të mbledhur këtu, vëllezër, nuk të ka sjell njeri, por është dashuria dhe hiri Jezus Krishtit. Dhe them diçka, vëllezër, mos ta nënvlerësojmë këtë vepër që bën Zoti në jetën tonë. Ah, çfarë do bëj atje? Jo, vëllezër, edhe këtu dëgjohet fjala Zotit. Po qa të du dëgjoj, vëllezër, mos ta themi këtë, të lutem, ju lutem, në emër të Jezus Krishtit, mos ta bëjmë këtë, vëllezër, sepse nuk përulim vëllan, nuk flasim për vëllan, por flasim kundra Krishtit, me sjellën ton, me foljen ton, çfarë do më thoje muaj, çfarë do të thoje, vëllezër, ne lavdi Zotit, asnjë nga ne këtu nuk paguhet, lavdi Zotit, kemi të kujdesshëm me fjalën e Zotit. Ata që bëri Perëndia me Saulin, që i tha Samuelit, ikë dhe vajo se bëje mbret, dhe i dha një urdhër, vëllezër, dhe nëse doni ta shikojmë ta rreshta dhe mos të marrë më tepër, që të flasin në vëllezërit e tjerë. Nëse doni tek Samueli, tek kapitulli 15, bila e kisha diskutuar me një vëlla kohë të punë dhe lavdi Zotit, pasi e vajosi tek kapitulli 15, tek treshi, tre rresh, mbasi e vajosi Samueli i tha, tani shko, godit Amalekun dhe cakto shfarosin e të gjitha gjërave që ai ka papasur dhe që ai ka papasur mëshirë për të, por vrit burra dhe gra, fëmi dhe foshnjë gjiri, lope dhe në deve dhe gomar, lavdi Zotit. Amaleku për ne vëllezër kush është, është mëkati. E kuptove që është mëkat, e kuptove që është mëkat, kërko hir nga Perëndia. Do të të bekoje, do të jape fuqi, jo do të jape fuqi, por do jesh triumfues, do fitosh, do jesh fitues ndaj mëkatit. Sepse ne nuk na ka dhënë Perëndia, thot, një frim frike që të kthehemi mbrapa, por na ka dhënë një frim fuqie, lavdi Zotit. Atë të ka dhënë Zoti ty, vla dhe motër. Ata ne ka dhënë një frym fuqie, frymën e shenjë, lavdi Zotit, që ne ndryshe nuk mund t'i vdesim dëshirat e kësaj bote, vetëm anë të frymës e shenjë, lavdi Zotit, vetëm atëherë ne mund t'jemi triumfues, mund t'jemi fitues, lavdi Zotit, dhe vazhdojnë fjale Perëndis dhe thotë më i fjalë, Sauli thiri popullin dhe kaloi për parakalim, dhe shikojmë vëllezër aty më poshtë që nisi populli dhe Sauli sidomos, sepse ai ishte përgjegjësi, ai duhet që të urdhëronte, nisi populli çfarë bën, mbajtën delet më të mira,
parin, argentin dhe akoma dhe mbretin, lavdi Zotit. Dhe arrin të kiste dyshi, Samueli tha, të kiste nishi për popullin morë gjërat më të mira që duhet të ishin shfarosur, por t'i bërë flijim e Zotit përëndis tënë në Gilgal. Samueli tha, ndoshta i pëlqejnë Zotit holokaustet dhe flijimit si bindje ndaj zërit të Zotit. Ja, thot, bindja është më mirë se flijimi, lavdi Zotit. Dhe të dëgjosh me kujdes, është më mirë se sa dhjami deshve. Aliluja, nuk ka nevojë vëllezër Perëndia, për asgjë nga ne, as nga parat tona, as nga pasuria jonë, por ka nevojë dhe donë që Perëndia ne t'i japim zemrën. Japim zemrën, vëllezër. Atë donë, biri im thot, zemrën tënde më jep, sepse nga kjo zemrë, vëllezër, vinë gjitha ndërhyrjet, gjitha kërkesat e kësaj jete. Aty marrin vendimet, dhe t'jemi të kujdesshëm me vendimet. Dhe të kishte treshtë, sepse rebelimi është si mëkati i shortarisë dhe krye neqësia është si kulti u idhujve dhe i Perëndive shtëpiake, duke qënë se ke hedhur poshtë fjallën e Zotit dhe ai të ka hedhur poshtë si mbret lavdi Zotit. Sa vështira është vëllezrat ditë dhe thot në dhjatën e re janë këto gjëra që do ju them tani. Shumë do vinë thot atë ditë dhe do të trokasin Zot o Zot, hape derën, unë jam i liri, po të trokas, hape derën, nuk të njo, po sis me nje, unë që predikoj e të këzumi, unë që predikoj e të kisha, unë që i fola njerit, unë që i fola tjetrit, nuk të njo, o, vëllezër dhe motra, çfarë kam dërtuar, çfarë kam bërë, dhe shumë do pendohen atë ditë, shumë do jenë të surprizuar, me surpriz, si ka unësi, lavdi Zotit. Dhe vetet e këtë 34, vëllezër, fjala Perëndisë dhe thot, pastaj Samueli shkoi në Rama, dhe Sauli shkoi në shtëpinë e tij, në Gibeon, në ti, thot, Samueli nuk shkoi për të parë më Saulin, deri ditën e vdekjes e tij, sepse Samueli të mbante zi për Saulin, dhe Zoti u pendua, që e kishte bërë Saulin mbret të Izraelit, lavdi Zotit. Vëllezër, Zoti do na bekoje, do na ruaje. Dhe kishe se Filadelfis atë i tha vëllezër, e di thot që ke një forcë të pakt, por ti i thot ruaj të fjalën time dhe unë thot do të ruaj nga ora e sprovës që do vjen mbi këtë tokë, lavdi Zotit. Falenderojmë Krishtin e madh, sepse është hiri i tij dhe mëshira ti dhe falenderojmë nga thellësia e zemrës për këtë hir kaq të madh shpëtues që ka bën jetën tonë. Zoti na bekoje. Është e vështirë vëllezër që të biesh fjalën e Zotit sepse janë këto pyetje siç është ajo e motrës, siç tha që kur kam hyrë në kishë dëgjoj, por kërkoja Krishtit, mos vjen njëri në pozicion, nëse don ta dëgjosh, do ta dëgjosh dhe ta pranosh ti dhe unë. Ti dhe unë, vëllezër, me ka qelluar një dhe di, mos ta pranoj fjallën, por më vonë e kam kuptuar e kam thënë, o Zot më falë, o Zot më falë, gabim bëja, kjo është fjalla jote, kjo është, vëllezër, nuk e kuptoj unë, mos të thënë që nuk i shikon për, gjitha i shikon për Perëndia, ti fëmin tënë, kur është pis i veshur, një robë mbrapsht nuk e shikon, lavdi Zotit, ti do haje një ushqim të përkryer, një nën të pistë. Jo, vëllezër, kur nuk do ta bëshit ju? Pse t'ja hedhim Perëndis? Ta bëjmë një Perëndi leckaman, o Zot më falë. Bëjmë një Perëndi që nuk shikon, është qorë. Një Perëndi që nuk kupton, vëllezër, aliluja. Lavdi Krishtit, Zotit na mëshiroj gjithve, na jape fuqi që t'jemi zbatuës të fjales. Amin. Duam Zotin me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Nuk do kemi kohë të duam diçka tjetër. Se o njerin do duam, o tjetrit do duam. Dy dashuria njëkohësisht nuk mundet të duam. Edhe në ndihmoj Zoti, por besoj se shumë gjerë kemi neve në dorë. Syti kemi neve në dorë ku do të drejtojmë. Gojnë kemi ne në dorë ku do të hapim. Veshët i kemi në ndorë ku do t'i drejtojmë për të dëgjuar.
shumë gjëra kemi neve në dorë. Por Zoti na ndihmoft, marrim dhe ne vendimin që mori Danieli. Danieli mori një vendim, vuri në zemrën e tij, që mos ngatrohet dhe mos të hajë nga ato që hanin ata njerëzit e tjerë. Edhe shikojmë vëllezër të dashur, ne vetëm pa i realizuar atë që themi, vetëm mendimin, dashurinë që kemi në zemrën tona për këto gjëra, hapet qielli, hapen fuqitë Perëndisë. Dhe Zoti na ndihmon vërtet, sepse nuk jemi vetëm, kemi fëmijë, jemi një shembull për fëmijët rreth pa, jemi një shembull për të ardhmit tan. Edhe vështroj sa kalon koha që këtë predikosh diçka, duhet ta jetosh për së pari. Duhet ta jetosh, ta kuptosh dhe pastaj ta thuash. Dhe në ndihmoj Zoti, ta duam Zotin me gjithë shpirt, edhe besoj sa e njef Zotin, ashtu si njefim me njëri tjetrin më tepër, më shumë duhemi me njëri tjetrin. Kështu është dhe me Zotin, vëllezër të dashur. Që të arri pali në atë moment që të thotë, të tëra unë i qoj si kur janë, nuk e ti si ta them shqip këtë fjalë mbeturina, si e përkthen shqip. Lera. E, ma gjinoni tani, ja? I quajtë të tëra plera, më fjalë nuk i vure fare në peshore, më fjalë me gjerat e Zotit. Nuk i intereson të asgjë për gjë, sepse sytë e ti shikonin ato që shikon të më përpara pali. I njëtë gjetë Mojsiu. Mojsiu ishte urrit në shpinën e mbretit, eh? Por erdi koha dhe i mohoj tërë ato. Vendosi e i që të keq kalon dhe me popullin e Zotit, sepse shikon të atë ditën. Edhe përfundoj atë që desha thosha vëzër me këtë gjë. Problemi me i madh, e reziku me i madh, në jetën tonë i kanë vënëresh kur vend të tëra gjërat mirë. Kur vend të tëra gjërat mirë, atëherë është rreziku më i madh për ne kristianët. Të gëzohemi të fjalë Zotit kur bjem në tundime të ndryshme, kur kalojmë vështirësira, kur kalojmë probleme, të gëzohemi atëherë thotë. Sepse atëherë vëllezër të dashur, jemi më në gatishmëri, jemi më të zgjuar, jemi më të përgatitur kur kalojmë probleme të ndryshme. Sepse Zoti, vëllezër të dashur, që erdhi që Jezusi që kryqëzua vdiq për mëkatet tona, mos mendoni që neve na le e po deshe, sigurisht po duam neve, por jam i bindur për një gjë që Zoti mundohet edhe do mundohet deri në sekondin e fundit që njeriu të iki nga kjo botë, të pendohet, të japi zemrën Jezusit, sepse vetëm Perëndia Jezusi e di çfarë do të them të humb basit tjetrit të iki për jetë larg Perëndisë. Neve nuk mund të ta kuptojmë dot as për veten tonë. Por Jezusi besoi vëllezër si ne që duam fëmijët tan, duam ata që duam, mundohemi me një shpirt. Nuk në intereson të shplodhemi, nuk në intereson vetvetja jonë, për në intereson që ata të jenë mirë, ata të hecin, ata të bekohen, e të njëjtë një dhe Jezusi, vëzër. Jezusi nuk i përqeu vetvetes, por e dha jetën e tij, dha të tëra. E, besoj, vëzër, Jezusi i bëri një vepër të bekuar në jetën tonë, vese ne mos t'i kthejmë shpinën Zotit, mos i kthejmë kurrizin, si themin në Shqipëri, por sido që të jemi, të qëndrojmë dobësitë tona, duke ditur që ai na deshi me dashuritë të madhe, të përjetshme, edhe vdiq për mëkatet tona. Edhe ajo dashuri mos t'iki kurrë nga sytë tonë. Amin. Zoti bekof shumë. Vlezër dhe motra,
ardhje e Zotit është afër. Ardhje e Zotit është afër. Sot është dita e shpëtimit. Sot, thot Zoti, je gati sot. Në qose vjen Zoti sot, je gati. Zemra jote, zemra ime, është gati që të na marri Zoti lart për mbretërinë e qellit. Është gati zemra që gjithçka që ke në këtë botë ti lesh. Shtëpia që ke nuk do jetë më e jotja. Makina që ke nuk do jetë më e jotja. Paratë që ke në bankë hiqin nga mendja, hiqin nga zemra, nuk do jenë më të tuat. Çdo pasuri që ke nuk do jetë më e jotja. Je gati ti lesh. Cila është përgjigje e zemrës tënde, e zemrës time? Kujtoni gruan e Lotit, thot fjalë e Zotit. Kujtoni gruan e Lotit. Ky zër i frymës shenjë që do na thrasë deri në sekondën e fundit, jemi gati në këto momente që të lëmë gjithçka dhe Zotit na marrë lart për mbretërinë e qellit. Motra e vëllezër, të kemi kujdes, të kemi kujdes, sepse zemra e njeriu është tradhtare, lavdi Zotit. Duhet i lëm të gjitha gjërat e kësaj bote. Jemi vetë shtektar në këtë botë dhe asgjë më tepër. Nëse zemra jonë është e lidhur te mbretëria e qellit, prandaj thotë edhe fjalë Zotit, kërkoni para së gjithash edhe mbi të gjithash mbretërinë e qellit dhe tërë të tjera do t'u jepen si shtesë, Zoti do na bekojë dhe do na denjsojë më të rëvëlezë. Prandaj edhe te Romakëve kapitulli 8, te himni fitores për ne, besoj se mbani mend të tërë, thot jam i bindur që sa i mbushur me frymën e shenjtë, jam i bindur se as jeta, as vdekja, as pushtetet, as fuqit, as engjit, as ndonjë krijes tjetër, as shpata, as një gjë nuk do të më ndaj nga dashuria e Perëndis që është në Krishtin Jezus, lavdi Zotit, që është derdhur në zemrat tona nëpërmjet frymës shenjtë. Haleluja. Zoti na bekoj të gjithë, motra e vëllezër, të jemi si një ditë edhe një ditë gati për mbretërinë e qellit. Mos thuaj nesër, mos e thuaj nesër. Kur nuk je sot, nuk mund të bësh dot gati për nesër për mbretërinë e qellit. Sot është dita e shpëtimit, thot Zoti. Sot është dita që unë duhet të bëhem gati. Sot do vi Zoti, je gati? Amin.